do t'jem sërisht me kolegun Arsen Rusta, i cili në fakt do të mësjellë edhe të tjerë emra dhe çfarë është kërkuar për ta, sepse janë disa emra në fakt të cilët ne flasim gjithmonë për Zotën Kokën, Blakon, por janë dhe persona të tjerë të cilët janë të përfshirë. Nuk e di nëse kam në këtë moment e kolegun Rusta, Lefter Koka 10 vjet, Alqi Blako 7, Klodian Zoto 12, Pëllum Babeshi 4 vite, Florian Muçaj 3 vite. E kam Arsenin, Arsen? Po, i dhe jemi në transmitim drejt për drejt, vetëm pak qasë më parë ka përfunduar pretenca për dosjen e senatorit Fierit, aty ku prokurori Dritan Prenqi ka lexuar kërkesën apo margjet e vitit të dënimit, afro një shekull burgim për senatorin e Fierit, duke nisur më shumëti me biznesmenët, të cilët konsiderohen si truri i aferës së senatorit Klodian Zoto, sërish edhe tek Elbasan dhe tek Fieri 12 vite kërkohet për të, për ish-ministrin Lefter Koka 10 vite, Alqi Blakon 7 vite e kështu me radhë. Gjithsesi këto janë kërkesat paraprake të pretendës, pasi dosja është me gjykim të shkurtuar, ka dhe të veçuar, por nga ana tjetër kërkohet edhe sekuestro e pasurive. Ka pasur një zhvillim përgjatë këtij procesi. Ne kemi këtë transmitim drejt për drejt për mocën në live dhe avokatin Ardian Leka, avokati i Klodian Zotos. Zoti Leka, çfarë ndodhi në seancë? Çfarë kualifikimi vepre penale u bë për shkak se rezulton Alqi Blako ka qenë më ulët në tek afera Elbasanit apo dosja Elbasanit, këtu kërkohet më shumë 7 vite. Atëherë përshëndetje një herë. Në të vërtetë për shkak të qëndrimit që mbajti organi prokurorisë sot, u krijoi një precedent i cili nuk njihet në kodin e procedurës penale. Për ta shpjeguar pak, në seancën paraprake gjykata ka orientuar organin prokurorisë të marrë një qëndrim ndryshe nga qëndrimi që ai ka pasur në kërkesën e vet, për shkak se akuzat duke përputhëshin me ligjin, me realitetin dhe me provat. Edhe prokurori ka dakordsuar në atë seancë paraprake dhe ka ndryshuar akuzat nga disa akuzat të lidhura me shpërdorimin e detyrës apo me funksionarët publik në disa akuza që lidheshin me marrëdhëniet, po themi juridiko-civile, që nuk hyshin tek akuzat që lidhen me shtetin. Pak sot spak tha që Blako është zyrtar i lartë. Do ta shpjegoj. Gjithmonë ai ka qenë zyrtar i lartë në kuptimin e zyrtarit. Problemi është që akuzat që prokurori ka ndryshuar në seancën paraprake, me orientimin e gjykatës, i ka pranuar vetë prokurori, i ka bërë në kërkesa të reja, sot erdhi dhe pa një dispozit referuese ligjore, kërkoi që të ndryshohen ato akuza duke rënduar pozitën e të pandehurve ndryshe nga sa kishte pranuar. Pra, si rregull prokurori ka tre qëndrime, ato të kërkesës për gjykim, ato që të ka ndryshuar në kërkesën paraprake dhe ato të kërkesës sotme. Kjo nuk është problemi në mbrojtje të interesave të pandehurve, se natyrisht kjo është thelbi. Po ka një sens që duhet mësohemi që organi prokurorisë duhet të jetë korrekt në zbatim të ligjit dhe kjo u konstatua gjithsesi nga gjykata e sotme. Gjykata në fund tha po i lëm kohë për reflektim. Po, gjykata përveç kësaj, gjykata fillimisht kërkoi një orientim ligjor se ku është bazuar prokurori që e ka bërë këtë gjë. Prokurori nuk arriti të përgjigjej kësaj sepse natyrisht nuk ka një dispozitë të tillë. Gjithsesi, për të mos qenë vendimarrëse që në këtë fazë gjykata i kërkoi prokurorit që të ketë dhe një orientim tjetër, sepse dispozita e neni 375, po e themi me numra, që kërkon prokurori si orientues, është një dispozitë që gjykata e bën nëse do ta gjej ndryshe nga kërkesa e prokurorit. Pa u ngrënë më kohë, më lejoni të bëj një pyetje të fundit. Ju keni një klient i cili prej muaj tashmë është në arreti, po konsiderohet truri i senatorit. Është vërtet Klodian Zoto ka në i, nëse mund themi, vullnet të ti për të përballur me drejtsinë apo për të dorëzuar? Ai realisht ai përballet me drejtsinë. Tani të thuash truri i inceneratorëve në kuptimin real të gjës, është fakt i vërtet, sepse ai njeriu ka qenë administratori një kompanie, të paktën në rastin e Fierit është administratori i kompanisë, ndërsa në rastin e Elbasanit nuk ka lidhje fare, sepse kompania që ai drejton është nën kontraktore me. Dhe aty u kërkua 12 vite burg. 10 vite burg, 10 vite burg, por nuk ka rëndësi. Këto janë kërkesat prokurorit, ndoshta edhe gjykata do të dalin në këto. Ne po themi se kush është realiteti. Realiteti është që ka një kontratë minimale në vlerë, ka një realizim 100% të kontratës, një funksionim të plot kontratës, sikundër është rasti i Elbasanit. Pra, është një vepër e cila ndodhet në vend, punon, ecën. Pse ka mendime që këtu ka korrupsion për shkak se dy kompani kanë paguar apo jo të vëshët? Kjo është një mendim i organit prokurorisë, do ta zgjidhë dhe gjykata, ne nuk jemi dakord me këtë. Po truri në kuptimin funksional të inxhinieratorëve natyrisht që Klodian Zoto është sepse ka qenë administratori i kompanive që kanë drejtuar këtë procedurë. Do të përballet ndonjëherë drejt për drejt me drejtsinë? Natyrisht që do të përballet drejt për drejt me drejtsinë. Neve e konstatojmë që ka një frymë të përgjithshme që drejtësia sot është në opinion. Në mendimin tonë, në gjykimin tonë, mos më pëlqen të them këto gjëra, po për hatër të vërtetës është e vërtetë që
Mediat thonë gjithkohës inqeneratorët, politika thotë gjithkohës inqeneratorët, prokuroria po gjithashtu thotë inqeneratorët, 10 vite buke Elbasani, 12 vite burg tek Fieri, gjykata vetë përplaset për inqeneratorët, vetë prokurorët përplaset për inqeneratorët, pra e gjendja e përgjithshme duket qartazi që është në një frym politike, gazetareske, jo në një frym të vërtet të funksionimit të drejtësisë. Si është e vërteta? E vërteta është që ndërtimi i inqeneratorëve nuk ka zero vepër penale. Janë vepra të kryera që ndodhen në vend që funksionojnë. Okay, kjo është e vërteta juaj. Ju falenderit zoti Leka. Në fakt pikërisht për këtë të vërtet prokuroria posaçme ka afro 30 persona të panderu, po ashtu ka dy pretenca, 10 për Elbasanin, 12 për Fierin, për sa i përket biznesmenit Klodian Zoto, po ashtu edhe për biznesmenin Mirel Mërtiri, i cili është narrati edhe Stela Gugalli. Nga ana tjetër, ish-ministri i Mjedisit zoti Lefter Koka është përballë drejtësisë e ish-deputeti, ish-sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, aso kohë zoti Alçi Blago, për cilën në ndryshim nga Elbasanit, pak tu kërkoi më shumë Mash dënimi, do t'i rilexoja edhe një herë, përsa i përket Lefter Kokës 10 vite, Alçi Blago 7, Klodian Zoto 12, Pullumba Beshi 4 vite, Florian Muçaj 3 vite, Azem Shatëri 3 vite, Rion Murataj 3 vite, Sabina Cena Meri 4 vite, Burg kërkon spak, Arben Dervishen 4 vite, Loran Dusha 8 vite, Ariola Kodra, administratorin senatorit Tiranës 3 vite, Arben Denizi 7 vite, Juri Imeraj 7 vite, Regan Merdani 7 vite, Gentian Zifla 4 vite, por është një proces i cili ka dhe një pjesë tjetër, pasi në total për inqeneratorin e Fierit tetuar e të marrë të pandehur po ashtu edhe me kërkesë gjykime pretendencë nga prokurori Tritan Prenci janë plot 18 vite. 18 veta, 18 persona. 18 persona. Po tani se këto kërkonin dhe bashkimin e çështjeve. Çfarë do të thotë? Sa burr kanë bërë disa prej tyre dhe sa do të bëjnë? Si shkon kjo se është pak komplekse në fakt Arsen, ma shpjego pak proceduralisht. Çfarë kemi sot? Si janë të ndara, bashkim dosjesh, sa vuajnë dënimin, si u quajnë këto që kanë vuajtur deri tani që të janë gjatë sekurat. Ata që janë. Në fakt është kërkuar prej fillimit të bëhet një bashkim i procedimit penal të Elbasanit me Fierin, është rrëzuar nga gjykata dhe pse avokatët kanë këmbgulur. Nga ana tjetër, për sa i përket pretencave, janë ende në fazat e para, gjykata nuk është prerur me një dënim. Fillimisht të shkallës pare më pas edhe atë të apelit, çdo gjë aktualisht llogaritet para burgim, edhe pse këto janë kërkesa 10 vite, 12 vite, ata mund të marrin edhe pa fajsi, pasi deri në vendimin final të drejtësisë shqiptare çdo kush prezumohet i pafajshëm, kjo është vetëm pretenca. Në momentin që do të kemi vendimin shkallës pare e më pas edhe atë të apelit gjykatës së posaçme kundër krimit e korrupsionit, aty do të fillojmë për llogaritjet e ditëve të mbetura pa shlyer në burg. Aktualisht ata kanë shlyer afro, nëse mund të themi, afro 2 vite pak duke llogaritur efektet e paraburgimit që sot është një ditë paraburgime barabartë me një ditë e gjysmë burg, e për cilën ne kemi raportuar në fundjavë në emision Fact Check që do të ketë në kodin e ri penal një ndryshim, një ditë burg do të jetë barabartë me një ditë paraburgim. E i prek edhe këta? Ky ndryshim? Edhe njëherë ju lutem? Ky ndryshim vlen pra edhe për këta persona? Ndryshimi që ju referove? Jo, ky ndryshim vlen në momentin nëse do të marrë një dritë jeshile, nëse do të miratohet, kanë nga momenti miratimit dhe në të ardhmen, asnjë ligj ose asnjë vendim i cili miratohet nuk ka fuqi prapa vepruese, për gjithçka aktualisht është në proces, është pa vendimarrje, do të vazhdoj siç është. E kuptoj. Arsen, faleminderit për gjithë sa solle në vëmendje për këtë ndërhyrje të radhës për një nga çështjet më të rëndësishme në fakt.